الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazret Qais bin Mihsin ishte një sahab I Medinës. Në disa transmetime emri I tij përmendet Qais bin Hisn. Ai vinte nga fisi Benu Zerik I Ensarve
Nana e tij quhej Anisa binti Qais, kurse babai quhej Mihsin bin Khalid. Ai mori pjesë në betejën e Bedrit dhe në betejën e Uhudit. Një vajzë e tij ishte Saad binti Qais. Kur ai ndroi jetë, fëmijët e tij ishin në Medinë. Sahabi tjetër që do të përmend sot është Hazrat Jubair bin Ayaz. Babai i tij quhej Ayaz bin Khalidi. Ai mori pjesë në betejën e Bedrit. Ai vinte gjithashtu nga fisi Banu Zerik i Khazrejit. Hazrat Abdullah bin Muhammedi tha që emri i tij ishte Jubair bin Ilyas dhe në një rrëfim tjetër përmendet emri i tij Jubair bin Ayaz. Në hadithe përmendet që Maadallah i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u prek nga magjia nga një hebre, edhe pra ky hebreu arriti t'i bonte magji profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe në këto transmetime përmendet që ai kishte përdorur mjetet krehër dhe qime floku dhe kishte hedhur në një pus dhe rwan, dhe më vonë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam shkoi atje dhe i nxori. Në Sharha Fathul Bari të Sahihul Buhari përmendet që këtë krahër dhe qime floku i kishte nxjerr Hazrat Jubair bin Ayas nga pusi i Dherwan, dhe në një rrëfim tjetër përmendet Hazrat Qais bin Mihsin, edhe pikërisht këta ishin dy sahabë që ju përmenda pak më sipër. Se çfarë kishin nxjerr këta dy sahabë nga pusi nuk është gjë e rëndësishme. Ajo që është më e rëndësishme është që u ndikua profeti sallallahu alaihi wasallam në një magji apo jo? Cili është realiteti i kësaj ngjarje? Cila është pikpamja jon rreth kësaj çështje? Këtë duhet ta dimë ne. Çdo akuzë që ngrihet kundër profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ne duhet të dimë t'i japim përgjigje. Prandaj sot do të flas pak me hollësi rreth kësaj çështje, duke u referuar literaturës së xhamatit. Duke u referuar këtyre dy sahabëve që ju kam përmendur në fillim, do të flasim këtë çështje sot. Hazrat Kalifi i dytë i xhamatit, pra të Mesit Premtuari sallallahu alaihi wasallam, duke komentuar surën Felek, përmend këtë ngjarje dhe thot që duke treguar pra për këtë sure, thot që disa njerëz thonë se surja Felek dhe surja An-Nas kanë zbritur në Mekë dhe disa të tjerë thonë se kanë zbritur në Medinë. Ata që thonë se këto sure zbritën në Medinë, pra këto sure janë medinase, japin argumentin se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte sëmurur, edhe këto sure lidhen pikërisht me sëmundjen e tij, me atë sëmundje për cilën u mendua që ati ishte bërë magjia nga një hebre. Dhe atëherë Allahu sipas tyre pra i zbriti këto dy sure dhe ai frynte mbi vete për të shëruar. Mufesirinët thonë që nga që kjo ngjarje sipas tyre ndodhi në Medinë, prandaj edhe surja Al-Falaq dhe surja An-Nas janë medinase. Sidoqoftë, ata në përgjithësi thonë se këto dy sure janë medinase. Pra, mufesirinët, pra komentuesit e interpretojnë kështu. Kjo nuk është në një fakt historik, pavarësisht se edhe ne nuk kemi në një fakt historik, duke u bazuar mbi të cilin ne të themi që këto janë mekase. Por edhe argumentimi i tyre është i dobët, sepse këto sure edhe sikur të kishin zbritur në Mekë, prapë se pra profeti sallallahu alaihi wasallam mund të frynte në ndonjë sëmundje mbi vete.
Prandaj vetëm duke u nisur që ai frynte me këto syre të nxjerrësh përfundimin që këto patjetër kanë lidhje me ngjarjen e magjisë që flitet. Smundja e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe njerëzit të mendonin që ati i kanë bërë magji hebrejt, dhe këto pra përmendet në disa hadithe. Edhe Hazret Kalifi i dytë i Mesit Premtul Islam, duke komentuar këtë sure, thotë që nga që komentuesit janë bazuar te këto hadithe dhe mas shumë ti japin përparësi rrëfimit të Hazret Aishës radhiyallahu anha, prandaj unë do ta sjell këtu pikërisht rrëfimin e saj. Hazret Aisha radhiyallahu anha rëfen se të dërgurit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ju bë magji nga hebrejt dhe ndikimi i saj ishte kaq shumë sa që nga një herë ai mendonte se kishte kryer një punë të caktuar, ndërkohë ai nuk e kishte kryer atë. Një ditë ose një natë i dërguri i Allahut sallallahu alaihi wasallam bëri dua Allahut, sërish bëri dua dhe sërish bëri dua dhe më pas tha: o Aisha, gjithçka që i kam kërkuar Allahut, ai ma ka dhënë mua. Hazrat Aisha radhiyallahu anha thot që e pyeta: o i dërguri i Allahut, çfarë është ajo që i ke kërkuar? Ose çfarë është ajo që Allahu ju ka dhënë juve? Ai tha: mua më erdhën dy njerëz, njëri qëndroi pranë kokës time dhe tjetri pranë këmbëve. Më pas ai që qëndronte pranë kokës ju drejtua atij që qëndronte te këmbët, ose Hazrat Aisha thot se ose tha të kundërtën, pra ai që qëndronte te këmbët ju drejtua atij që ishte te koka. Dhe pyeti se çfarë shqetësimi ka ky njeri, pra profeti sallallahu alaihi wasallam. Tjetri ju përgjigj: ati u bë magji. Kush e bëri magjin? E pyeti i pari. Labid bin Asim hebreu, u përgjigj i dyti. I pari pyeti se me çfarë mjetësh bëri? I dyti tha që me krahër dhe në bistak hurmash. Dhe i pari pyeti se ku gjenden këto? I dyti tha që në pusin e Dherwanit. Më pas i dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam bashkë me disa sahab shkoi tek ai pusi dhe u kthye dhe më tha: o Aisha, pasha Allahun, uji i pusit duke sikur të ishte lyer me këna, pra ishte skuqur i tëri. Hazret Kalifi i dytë e sqaron që duket se hebrejt kishin si metodë që kur bënin magji përdornin këna ose ndonjë gjë tjetër që skuqte sendin ose ujin për të treguar për të bërë ndikim tek njerëzit që magjia u realizua, pra bënin një gest për t'i bindur njerëzit. Dhe më pas tha që hurmat e atij vendi ishin sikur kokat e djallit, domethënë kokat e gjarprinj. Profeti sallallahu alaihi wasallam përdori këtë metaforë. Dhe Hazrat Aisha radhiyallahu anha thotë që i thash: o i dërguari i Allahut, pse nuk i dogji ato gjëra me të cilat ishte bërë magji? I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: derisa Allahu i madhrishëm më ka shëruar mua, unë e ndjeva të papëlqyeshme që të bëja një gest që mund të përhapte sherr. Më pas profeti sallallahu alaihi wasallam i porositi që ato gjëra t'i groposnin edhe ata i groposën sahabët. Pra Hazrat Aisha radhiyallahu, Hazrat Kalifi i dytë thotë që në këtë rrëfim të Hazrat Aishës, ata dy burra që përmenden që erdhën tek profeti sallallahu alaihi wasallam duket se janë engjëj që ju shfaqen profetit sallallahu alaihi wasallam. Po të ishin njerëz, ata do t'i dukeshin edhe Hazrat Aishës
radhiyallahu anha. Ai thotë që ky rrëfim që përmendet nga Hazrat Aisha tregon vetëm kaq që Allahu i Madhrishëm njoftoi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam përmes engjëve që hebrejt i kanë bërë magji. Kjo nuk do të thotë që ashtu siç thuhet se ai ishte nën ndikimin e magjisë të kishte ndodhur një gjë e tillë profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Më pas ai thot pra kalifi i dytë i xhamat Mesihut të Islam që sido që të jetë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i nxori gjërat e tyre dhe i gruposi dhe hebrejt me siguri kuptuan që magjia e tyre u zhduk dhe këtu edhe profeti sallallahu alaihi wasallam u shrua shkurt. Hebrejt ishin të bindur që ata i kishin bërë magji profetit sallallahu alaihi wasallam dhe nga kjo ata atyre u shkoi mendja që profeti të sëmure dhe ai shkruan që ky rrëfim nga njëra anë tregon armiqësinë e hebrejve për profetin sallallahu alaihi wasallam dhe nga ana tjetër tregon shkoqur që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte i dërguar i Zotit, sepse Allahu i Madhrishëm njoftoi atë nga e padukshmja për gjithçka që bënin hebrejt kundër tij. Pra derisa ai u njoftua nga e padukshmja për intrigat e hebrejve dhe ai mbeti i mbrojtur nga ato, kjo është një vërtetësi e profetit sallallahu alaihi wasallam. Sido që të jetë, Hazrat Kalifi i dytë i Mesihut të Islam nxori përfundimin që hebrejt në mendjen e tyre, me bindjen e tyre i bën magji profetit sallallahu alaihi wasallam, por profeti sallallahu alaihi wasallam nuk pati asnjë lloj ndikimi prej magjisë së tyre. Për sa i përket sëmundjes se ai harronte një gjë, kjo mund të ketë edhe shkaqe të tjera gjë që ndodhin rëndom tek njeriu. Por i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u njoftua për intrigat e hebrejve dhe Allahu edhe për t'i treguar njerëzve i tregoi të padukshmen profetit sallallahu alaihi wasallam dhe i zhbëri intrigat e hebrejve të cilët gëzoheshin ose ata vetë kishin përhapur thashë theme që ja shiko profeti u sëmur për shkak të magjisë son, pra thoshin ata. Edhe Allahu i Madhrishëm e zhbëri edhe këtë anë të kësaj ngjarje. Në literaturën e xhamatit gjejmë një trajtesë tjetër të Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibit për këtë ngjarje, në të cilën ai e bën një analizë të thellë historike dhe shkencore. Ai thotë që në hadithe dhe jo vetëm në histori përmendet që pas ngjarjes së marrëveshjes së Hudejbjes, një hebre, nauzubillah, të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam i kishte bërë magji dhe një hebre quhe Labid bin Asim. Dhe këtë magji ai kishte bërë përmes qimesh floku dhe krehre dhe kishte groposur, kishte futur në një pus. Dhe thuhet në ato tregime që ai maazallah ditë të tëra ka qenë indikuar, pra profeti sallallahu alaihi wasallam ka qenë indikuar nga kjo magji dhe gjatë kësaj periudhe ai shpesh rinte i mërzitur dhe i tronditur dhe shpesh thoshte pra një shfaqje e dukshme e kësaj ishte që ai harronte shpesh gjërat. Madje ai mendonte se një punë e kishte kryer, ndërkohë ai nuk e kishte kryer atë. Ose nganjëherë thoshte që ai kishte vizituar një grua të caktuar të tij, ndërkohë ai nuk e kishte vizituar atë. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi, duke sqaruar këtë, thotë që sipas ne duhet të dimë që profeti sallallahu alaihi wasallam, duke zbatuar porositë e Islamit,
kishte përcaktuar radhën për secilën grua të tij dhe gjithnjëherë shkonte tek secila dhe i përshëndeste dhe më në fund shkonte tek ajo që kishte radhën atë natë. Pra vazhdon rëfimi aty thuhet që në fund Allahu i Madhrishëm ja zbuloi profetit magjin dhe magjia u zhbë. Dhe është ajo ngjarje që ju kam treguar pak më herët në lidhje me komentimin e Hazrat Kalifit të dytë të Mesihut sallallahu alaihi wasallam. Më pas ai shkruan që kjo është përmbledhja e rëfimeve dhe rreth këtij rëfimi janë thurur tregime të tilla saqë zorse e gjen të vërtetën. Kaq shumë tregime janë thurur saqë në qoftë se do të mbetesh vetëm tek këto rëfime është të vështirë të arrish tek përfundimi i saktë dhe në fund që të del nauzubillah qenia e shenjtë dhe e bekuar e profetit sallallahu alaihi wasallam të ishte e tillë që mund të thuash ishte e dobët dhe në natyrë të dobët dhe të cilin pra profetin sallallahu alaihi wasallam të paktën armiku i tij të paktën për çështjet materiale, për çështjet e kësaj bote mund ta bënte si të donte dhe përqendrimi i armiqve arrinte t'ia merrte mendjen dhe profetin sallallahu alaihi wasallam ta bënte që ai të mos ishte më në vetvete. Pra këto janë rezultate në qoftë se ne do t'i besojmë verbërisht këtyre rëfimeve. Por në qoftë se thot Hazrat Mirza Bashir Said Emi do të bëjmë një analizë të logjikshme dhe të fakteve dhe të shqyrtojmë rëfimet del shumë qartë që kjo ishte thjesht një sëmundje harrese që e zë njeriu shpesh për shkak të sidomos për shkak të punëve intensive dhe këtë gjë disa armiq keqdashës e përhapën si lajm që ne maazallah i kemi bërë magjin profetit të muslimanëve. Por Allahu i Madhrishëm shumë shpejt i dha shëndet profetit sallallahu alaihi wasallam edhe këtë intrigë, edhe këtë propagandë të rreme të armiqve e zhbëri. Profeti sallallahu alaihi wasallam ishte triumfuesi kundër forcave djallëzore në të gjithë botën dhe nuk ka lindur në botë një triumfues i tillë dhe as nuk do të lind ndonjëherë dhe për të thuash që ai të ishte bërë shënjestër e fuqive djallëzore kjo është keqardhje për muslimanët. Dhe kjo nuk është thjesht deklarata jon, por vetë profeti sallallahu alaihi wasallam e ka sqaruar këtë gjë që përmendet në një hadith tjetër. Hazrat Aisha radhiyallahu anha e pyeti: "O i dërguari i Allahut, a kam edhe unë djallë?" Ai tha: "Po." Pra Hazrat Aisha e pyeti për veten që a kam edhe unë djalli? Dhe më pas pyeti: "Çdo njeri ka djallin e vet?" Profeti tha: "Po." Hazrat Aisha e habitur pyeti: "O i dërguari i Allahut, edhe me ty është lidhur në një djallë?" Ai tha: "Po, por Allahu i Madhrishëm më bëri të triumfoj djallin tim dhe djalli im është bërë musliman." Një pohim kaq i qartë, kaq i shkoqur nga profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe pas këtij a mund të mendosh që një hebre i thjesht duke përdorur djallin e vet ta kishte ndikuar profetin sallallahu alaihi wasallam dhe ai të kishte për ditë të tëra ka qenë në ndikimin e djallit të atij hebreu? Kurse si nuk mundet. Allahu i Madhrishëm në Kuranin famulart thot: "Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli." Në fakt gënjeshtarët në çdo kohë përdorin intriga dhe propagandë të tilla kundër njerëzve të vërtet, kurse Zoti i Madhrishëm në çdo kohë
vijueshmërisht u ka zbuluar intrigat e tyre, siç thot kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli, do të thënë Allahu e ka shkruar dhe ka vendosur që unë dhe profetët e mi do të ngaznjejnë kundër çdo sulmi të djajeve. Më pas Hazrat Mirza Bashir me sahibi shkruan që tani lind pyetja se cili është realiteti i kësaj ngjarje që përmendet edhe në Buhari përmes Hazrat Aishës radhiyallahu anha. Në qoftë se do të bëjmë një analizë të kësaj ngjarje dhe të veprimeve të hebrejve, na del e qartë që kishte ndodhur diçka tjetër. Së pari duhet të dimë që kjo ngjarje e ashtu quajtura e magjisë rrëfehet se ka ndodhur pas ngjarjes së marrëveshjes së Hudejbiyes. Në Tabqat Ibn Saad shkruhet që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam duke u nisur nga një ëndër e tij e bekuar, u nis për në Mekë për të bërë umra, por gjatë rrugës Kurejshet e ndaluan dhe atë dhe sahabët e tij dhe ky udhtim në pamje të parë dështoi dhe ky dështim në dukje shkaktoi tallje dhe qeshje nga tek mohuesit dhe hipokritët, madje edhe disa muslimanë të sinqertë duke përfshirë Hazrat Omerin radhiyallahu anhu u lëkundën duke parë këtë që në dukje ishte dështim dhe gjë që përmendet edhe në Buhari që profeti sallallahu alaihi wasallam duke parë gjendjen e sahabëve u shqetësua temase dhe për një kohë ai mbeti i shqetësuar dhe ky shqetësim natyrisht do ta kishte ndikuar edhe në trupin e tij dhe edhe në mendjen e tij dhe në këtë gjendje ai vazhdimisht lutej Zotit, siç edhe hadithi në fjalë tregon që ai sërish bëri dua. Pra që të mos bëhet në një ndalesë për shkak të ngjarjes së ndalesë në përparimin e Islamit për shkak të ngjarjes së Hudejbiyes. Kjo ishte si lutje e tillë që profeti sallallahu alajhi wasallam kishte bërë edhe në betejën e Bedrit, duke i drejtuar Allahut, duke parë fuqinë e armikut, fuqinë e dukshme të armikut. Allahumma in tahlika hadhihi al-asabata la ta'bud fil ardi abada. Domethënë, o Zot, në qoftë se do ta shkatërrosh këtë grusht njerëzish sot, nuk do ta adhurohesh më kurrë. Pra, këto gjëra e bën profetin sallallahu alaihi wasallam që ai të ndihe i dobët fizikisht dhe në kujtesë dhe disa dhe psoi sëmundjen e harresës. Në disa rrëfime thuhet 2 ditë, disa rrëfime thuhet 4 ditë, në disa rrëfime thuhet 1 natë e 1 ditë, sido që të jetë. Hazrat Mirza Bashir me sahibi thotë që për disa ditë kjo ndodhi dhe kjo ndodhi për shkak të shqetësimit intensiv të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam për dobësimin e muslimanëve. Dhe kjo gjë ishte e natyrshme dhe nga këto vështirësi, nga këto gjëra nuk janë të paprekshëm as profetët e Zotit. Dhe kur hebrejt e pan profetin që ishte i sëmur dhe ai ka sëmundjen e harresës, ata si gjithmonë përhapën fitne, sherr dhe thanë që ne maazallah i kemi bërë magji profetit të muslimanëve dhe se kjo sëmundje e tij është për shkak të magjisë që ata kishin bërë. Edhe ata sipas zakonit të tyre të vjetër, edhe si shenjë hodhën një krëhër të mështjell me qime floku tek një puz. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam u njoftua edhe për këtë intrigë të tyre dhe ai u lut edhe më shumë Zotit të Madhrishëm për ta zgjidhur këtë çështje, siç thot Hazrat Aisha radhiyallahu anha, që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam një ditë ose një natë u lut intensivisht dhe i kërkoi të Madhit Zot që ai t'i zbulonte tjerën që kishin ndërtuar hebrejt, kështu që
I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e dëgjoi lutjen dhe përmes ëndrës ja tregoi realitetin. Gjithashtu është edhe në Kur'an si parim është përmendur që wala yuflihu as-sahiru haythu ata, që magjistari nga do që të vi përballë profetëve, ai nuk do të ketë sukses, thot Zoti i Madhërisëm në Kur'anin famëlar. Pra, nga do që të vi, në çfarë do mënyre që të vi, që ta sulmoje profetët, ai nuk do ketë sukses. Dhe ka edhe një tjetër thënie e Allahut në Kur'an, yaqulu zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura, që nuk ishin besimtar, ishin të padrejtët ata që thanë se ju ndiqni thjesht një njeri të magjepsur. Pra, kjo gjë është përmendur në Kur'an, se këtë që thonë janë mohuesit. Duke i marrë parasysh këto argumente, ne fjalët e këtij hadithi dhe shprehjet e tij ne duhet të kuptojmë sipas traditës së arabëve që ai është një narracion në veten e parë. Pra, hikayet anil ghayr, që kur ai që flet nga ana e tij, mirëpo kuptimi është që të tjerët thonë kështu. Pra, në këtë mënyrë ky rrëfim mund të përkthehet edhe kështu, që Hazrat Aisha radhiyallahu anha thotë që një herë të dërguarit e Allahut sallallahu alaihi wasallam i bën magji. Dhe kjo do të thotë që jo i bën magji, por armiqt përhapën lajmin që ata i bën magji. Pra, kjo ishte mënyra të folurit e rëndomt tek arabët, aq sa që njerëzit pra ajo thotë që aq sa që profeti sallallahu alaihi wasallam mendonte se një punë kishte kryer, ai nuk e kishte kryer, ndërsa në një rrëfim tjetër thuhet që ai kishte vizituar një grua të tij, ndërkohë nuk e kishte vizituar atë. Gjatë këtyre ditëve, sipas Hazrat Aishës, një ditë ai erdhi tek Hazrat Aisha dhe ai vazhdimisht i lutej profetit sallallahu alaihi wasallam. Më pas i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam i tha Aishës: "O Aisha, Allahu më tregoi atë gjë që unë i kisha kërkuar atij." E pyeta: "Cila është ajo, i dërguari Allahut?" Ai tha që në ëndër më erdhën dy persona, pra njëri ul te koka ime, tjetri te këmbët e mia, dhe njëri i pari e pyeti të dytin se çfarë shqetësimi ka ky njeri. Dhe Hazrat Mirza Bashir Sahibi thotë që edhe kjo mënyrë e të folurit është hikayet anil ghayr, pra narracion në veten e parë, dhe e një rrëfim pastaj vazhdon që ai ka shqetësimin që filan njeriu i ka bërë magji edhe ai ka atë ndikim, edhe kjo nuk do të thotë se ai ka, por të tjerët e thonë kështu. Më pas Hazrat Aisha radhiyallahu anha tregon që pas kësaj ëndre ose pas këtij keshfi, profeti sallallahu alaihi wasallam me disa sahabë vizitoi pusin dhe aty kishte ujë të skuqur dhe kishte edhe palma. Profeti sallallahu alaihi wasallam u kthye dhe tha Aishës: "O Aisha, uji i atij pusi ishte i skuqur." Edhe ishte tradita, ishte zakoni i hebrejve që për të mashtruar të tjerët bënin këto veprime për të treguar se është magjia e tyre. Dhe palmat e asaj pjese e atij vendi ishin të ndikuara. Dhe Hazrat Aisha tha që pse nuk i hoqe ato mjetet nga i pus, ose pse nuk i dogje. Atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që derisa Zoti më ka mbrojtur mua, më ka shëruar mua, pse do ta përhapja propagandën e hebrejve, armiqve që ata kanë bërë magji. Pra profeti sallallahu alaihi wasallam e mbylli pusin, kështu i groposi ato mjete. Hazrat Mirza Bashir thotë që duhet të ditur që hikayet anil ghayr, për narracionin në veten e parë, por për të tjerët kështu tek arabët ishte një diçka e rëndomt. Madje edhe vetë Kurani famëlar e përdori këtë shprehje, këtë lloj të folurit. Kështu që duke u drejtuar xhenemlive
Allahu thotë që dhuq innaka antal azizul karim, do të thonë xhenemli, shijoj këtë ndëshkim ti që je i plot fuqishëm dhe i nderuar. Dhe këtu ne dim që nuk është që Zoti po i drejtohet atij xhenemliu me këto nderime që ai është i plot fuqishëm apo i nderuar, por tregon pikrisht në një racion në veten e parë që o njeri, ti që shokët e tu të thoshin se ti je i nderuar, ti je i plot fuqishëm, tani shijo ndëshkimin tim. Pra ky lloj e folmje përmendet tek arabët shpesh. Edhe pikrisht kjo duhet të ishte edhe tek ngjarja e kësaj ashtu quajturës magjie. Kështu që kur than ata njëri prej tyre tha që këti i bën magji, ai angjeli nuk do thoshte që ne besojmë se i kanë bërë magji, por njerëzit e thon kështu. Dhe kuptimi i vërtet i ëndrës ishte që ata të cilët pra hebrejt që e kishin fshehur, ata engjëjt donin t'ia zbulonin profetit sallallahu alaihi wasallam nga e padukshmja. Pra Zoti i Madhërisht donin të t'ia zbulonte përmes këtyre dy engjëve. Dhe kështu Zoti e mbrojti të dërguarin e tij në mënyrë që të shkatronte, të shpartallonte planin e kundërshtarëve. Edhe kështu që profeti sallallahu alaihi wasallam shkoi tek ai pus, e mbylli pusin dhe i gruposi ato gjëra. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam edhe ishte i shqetësuar që njerëzit të mos se përhapnin lajme të tilla, dhe për këtë arsye profeti sallallahu alaihi wasallam tha që Zoti më ka mbrojtur mua dhe prandaj unë nuk i kam djegur, nuk i kam nxjerr ato gjëra. Pra ky hadith tregon disa gjëra. Së pari, që kjo ngjarje ndodhi pas ngjarjes së marrëveshjes së Hudejbies, pas të cilës i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte mjaft i shqetësuar për shkak të dobësisë së muslimanëve. Dhe së dyti, dhe për këtë arsye, ai harronte disa gjëra të shtëpiake. Së dyti, duke parë këtë situatë të profetit sallallahu alaihi wasallam, hebrejt sikur bonin për herë një propagandë kundër profetit sallallahu alaihi wasallam për ta njollosur atë që gjoja se i kishin bërë magji profetit të muslimanëve. Dhe kjo propagandë e tyre është e njëjtë sikur ata i kishin bërë në kohën kur muslimanët ishin kthyer nga betejë Benu Mustalik, dhe Hazrat Aisha radhiyallahu anha kishte mbetur mbrapa dhe ata tentuan t'ia njollosnin nderin bashkëshortes së profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe së treti, për të treguar edhe një ndikim tek njerëzit e thjesht, ata vepruan edhe në mënyrë fizike. Pra ata përmes një hebreu hipokrit, Labid bin Asim, hodhën një krahër të mbështjell me qime floku në një pus, dhe sa shëthemet e njerëzve natyrisht që e shqetësuan profetin sallallahu alaihi wasallam. Dhe së katërti, profeti sallallahu alaihi wasallam u lut me shumë përgjërime tek Zoti i Madhërisëm që ai ta zgjidhte këtë intrigë të hebrejve, ta zhbonte në mënyrë që njerëzit e thjesht të shpëtonin. Edhe Zoti i Madhërisëm ja plotsoi lutjen. Dhe së pesti, Allahu i Madhërisëm ja zbuloi profetit sallallahu alaihi wasallam gjithë tjerjen e hebrejve, intrigën e tyre, dhe profeti sallallahu alaihi wasallam shkoi tek ai pus dhe e mbuloi pusin dhe i groposi ato gjëra në mënyrë që të mos mbete asnjë gjë. Mbetet vetëm një pyetje për të zgjidhur. Si është e mundur që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që ishte një profet i madh, madje profeti më i madh, vula e profetëve, të kishte sëmundjen e harresës në një herë, e cila në duke pengonte në misionin e tij profetik. Në lidhje me këtë duhet të dimë që çdo profet ka dy aspekte në jetën e tij. Në një aspekt ai është profeti i Zotit, i dërguari i tij, edhe në këtë aspekt ai merr shpalljen prej Zotit dhe bëhet mësues
i nxënësve të tij, pra ndjekësve të tij dhe bëhet model për të. Dhe në aspektin tjetër, ai është njëri prej njerëzve, nga gjiri i tyre, pra nga gjiri i njerëzve. Dhe të gjitha shqetësimet njerëzore i ka edhe ai, siç kanë të tjerët. Dhe për këtë arsye, Allahu i Madhërisëm në Kur'anin famulart, duke u drejtuar profetit sallallahu alaihi wasallam tha: "Qul inma ana basharun mithlukum, yuha ilayya", që o i dërguar i Allahut, o Muhammed, thuaj, un jam një njeri thjesht si ju, por vetëm se mua më shpallet. Pra, në këtë ajet, Allahu i Madhërisëm në mënyrë shumë të bukur tregoi të dy aspektet e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, edhe aspektin njerëzor, por edhe aspektin profetik. Pra, të gjithë profetet kanë pasur këto dy aspekte. Nga njëra anë, ata janë njerëz në radhët e njerëzve, dhe nga ana tjetër janë edhe të dalluar nga njerëzit. Pra, ai njeri që mendon që profetet janë të paprekshëm nga shqetësimet njerëzore, gënjen. Edhe profetet sëmuren njësoj si kur sëmuren të tjerët. Ata mund të kenë malaria, tifoid, madje Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi thotë që këtu duhet të dimë që nga shenjat që ne mësojmë në hadithet për vdekjen e profetit sallallahu alaihi wasallam, ai duhet të ketë pasur tifoidin, ethet e tifoidit në fund të jetës së tij. Profetit mund të kenë dhimbje koke, profetin mund të kenë koll, mund të kenë shqetësime, ankth, hares, plagosje. Pra, të gjitha këto gjëra ata mund të kenë, edhe profetet i kanë pasur, përveç se në qoftë se Zoti i Madhërisëm e mbron një profet të caktuar nga ndonjë sëmundje e caktuar, dhe në qoftë se dikush mendon që Kurani i famulart thot për të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, sa nuqriuka fala tansa, që ne do të shpallim ty dhe ti nuk do të harrosh. Si për ligjet sëmundja e harresës së tij përpara këtij ajeti, duke përgjigjur kësaj, ne duhet të dimë që ky premtim është vetëm për shpalljet kuranore dhe jo për ditëshmërinë e tij. Pra, do të thotë që o profet, atë që unë do të shpall ty si Kur'an, do ta mbrojmë deri në fund të kësaj bote, do ta ruajmë vetë, ndërsa çështjet e zakonshme dhe gjërat e përditshme nuk përfshihen në këtë premtim. Kështu që në hadith është i provuar që në shumë herë profeti sallallahu alaihi wasallam edhe harronte. Madje thuhet në hadith që disa herë ai duke i udhëhequr namazin harronte numrin e rekateve dhe më vonë njerëzit ja kujtonin. Këto hadithe janë gjenden edhe në Buhari edhe në Muslim. Profeti sallallahu alaihi wasallam gjithashtu harronte edhe gjëra të tjera. Madje ai vetë tha, inma ana basharun ansa kama tansawna fa idha nasitu fadhakkiruni. Domethënë, edhe un jam një njeri si ju, dhe ashtu siç ju harroni, edhe un harroj. Prandaj kur harroj un, më kujtoni mua, thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kështu që ashtu siç profeti sallallahu alaihi wasallam pati harres në kohë të ndryshme, pas ngjarjes së Hudejbiyes ai pati këtë si sëmundje për shkak të shqetësimit intensiv, shqetësimit të rënd që ka pasur për shkak të dobësimit të muslimanëve. Edhe këtë shpjegim kanë dhënë edhe disa dietar të mëparshëm. Allama Muadhri thotë që ka plot argumente për vërtetësinë e profetit sallallahu alaihi wasallam që tregojnë si drita e diellit se ai ishte profeti i vërtet. Por prapë ai ka pasur sëmundje dhe vështirësi dhe shqetësime të zakonshme që kishin edhe njerëzit e tjerë, dhe sëmundja e harresës ishte pikërisht nga këto. Edhe Allama Ibn Kathar thotë që kjo sëmundje e harresës e profetit sallallahu alaihi wasallam ishte njëra prej sëmundjeve, dhe fjala e fundit e hadithit tregon që kjo është e vërteta, ku Allahu thotë se Allahu e shëroi atë.
Shkurt, pas marrëveshjes së Hudejbjes, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte në një gjendje të shqetësuar dhe më pas pati harres, edhe kjo harres nuk kishte për shkak të magjisë së hebrejve, por për shkak të shqetësimit të madh që ai kishte ato ditë. Dhe pikërisht këtë gjendje të tij kundërshtarët e morën për dredhinë e tyre dhe përhapën bën propagandë që ata gjoja se i kishin bërë magji, ndërsa Kurani famëlart e largon fuqimisht magjin nga pra nuk e lejon magjin kurse si ti afrohet qenies së profetit. Fjalët e hadithit siç ju kam shpjeguar edhe ato tregojnë që kështu duhet të ketë ndodhur dhe profeti sallallahu alaihi wasallam vetë i asgjësoi ato gjëra për të treguar që kjo nuk ishte as pak ndikim. Dhe Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi gjithashtu tregoi që në këtë trajtesë do të ishte udhës t'ju tregoj edhe ngjarjen që ka ndodhur me Mesiun e premtuar alayhi salatu wasalam, të cilën e ka rrëfyer Hazrat Kalifi i dytë Ayyadahullahu Taala, sepse pra këtë ai e shkruan gjatë kohës së periudhës së kalifatit të Hazrat Kalifit të dytë. Ai shkruan edhe ky rrëfim gjendet si rrëfimi numër 75 në Siratul Mahdi dhe ai ka qenë dëshmitar i kësaj ngjarje që një hindu që ishte kundërshtari i xhamatit erdhi nga Gujarati në Kadian dhe ul në xhamin e Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam gjatë një mbledhje dhe ai ishte mjeshtër i hipnotizmit dhe me shumë përqendrim filloi të hipnotizonte Mesihun premtuar sallallahu alaihi wasallam dhe tentoi që të Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam të bënte ca veprime që të ishin qesharake për ndjekësit e tij. Dhe por papritmas ai bërtiti me të madhe dhe u largua nga xhamia. Më vonë kur njerëzit e pyetën, e kërkuan dhe e gjetën dhe pyetën, ai tha se unë për këtë kisha ardhur dhe mirë po pash një luan të frikshëm pranë Mesihut pranë Mirza Ghulam Ahmedit, i cili ishte gati të më sulmonte. Pra nëse kjo ishte pozita e shërbëtorit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, imagjinoni se si duhet ketë qenë profeti sallallahu alaihi wasallam. Në fund dua të lexoj edhe fjalët e vendimtarit dhe gjyqtarit të kësaj kohe që ka dërguar Allahu i Madhërisëm në shërbim të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra fjalët e Hazrat Mesihut premtuar alayhi salatu wasalam. Një njeri pyeti Mesihun premtuar alayhi salatu wasalam, mohuesit i kishin bërë magji profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Çfarë mendimi keni për këtë ngjarje? Hazrat Mesih premtuar alayhi salam tha, edhe magjia vjen prej djallit. Profetët dhe të dërguarit gjenden në një pozitë që ata nuk i prek dot magjia, përkundrazi, magjia ja mbath sa ti shoh ata, siç thot Zoti i lartësuar, wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Magjistari nuk mund të ketë sukses nga do që të vi. Shikoni, magjia ishte ballafaquar edhe me Musain. Përfundimisht, a fitoi Musai apo jo? Kjo është absolutisht e pavërtetë që magjia fitoi përballë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ne kurse si nuk mund ta pranojmë këtë. Është kundër qëndrimit ton që ta besojmë verbërisht Buhariun dhe Muslimin. Edhe logjika nuk e pranon që magjia të kishte prekur edhe një profet kaq madhor si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thashë themet që nga ajo magji larg qoftë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ju hum kujtesa, i ndodhi kjo, i ndodhi ajo, në asnjë mënyrë nuk mund të jenë të vërteta. Ai thot duket që një njeri i ndyr i ka sajuar këto gjëra. Edhe pse ne i shohim hadithet me shumë respekt, por si mund të pranojmë një hadith në thonjza që është kundër Kuranit famëlart dhe kundër nderit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ajo e mëparshmja ishte koha kur mblidheshin hadithet. Edhe pse mbledhësit e haditheve i mblodhën duke menduar dhe duke arsyetuar, por nuk arritën ta bënin këtë punë me kujdes të plot. Ajo ishte koha e mbledhjes së haditheve, por tani është koha e studimit dhe e shqyrtimit të tyre. Të mbledhësh shenjat e profetit sallallahu alaihi wasallam. Pra, Mesihu sallallahu alaihi wasallam thoshte që çdo hadith që bie ndesh me Kuranin nuk duhet pranuar ose duhet të bëhet një shpjegim që përpuset me thënien e kuranore, siç ka bërë edhe Hazrat Kalifi i dytë dhe Hazrat Mirza Bashir Saimi.
Mesiu premtuar Islam vijon, të mbledhësh shenjat e profetit sallallahu alaihi wasallam është me të vërtetë një punë shumë shpërblyese, por dihet që ata që e mbledhin nuk mund ta bëjnë edhe shqyrtimin. Kurse tani çdo kush ka mundësi të shqyrtojë ato maksimalisht. Le të pranojë hadithin që duhet të pranohet dhe le të refuzojë atë që duhet të refuzohet. Nga mendimi që larg qoftë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ishte prekur nga magjia, të ikën besimi. Zoti i lartësuar thot: "Idh yaqulu zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura." Kur të padrejtët thonë, ju shkoni veç se pas një njeriu të magjepsur. Pra, mohuesit thonë se ju ndiqni veç se një njeri të magjepsur. Pra, që është prekur nga magjia. Pra, Mesiu ibn Islam thotë se pra ata që thonë fjalë të tilla janë të padrejtë dhe jo musliman. Kështu thot Kurani, sipas Kuranit, pabesimtarët dhe të padrejtët thonë se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam larg qoftë ishte prekur nga magjia. Nuk e mendojnë të paktën që në qoftë se larg qoftë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka rënë në këtë gjendje, si do të qëndrojë ummeti? Do të fundosë fare. Nuk di se çfarë u ndodhi këtyre njerëzve që nxjerrin fjalë të tilla ndaj atij profetit të mbrojtur sallallahu alaihi wasallam, për të cilin gjithë profetët e vlerësuan si të pastër nga prekja e djallit. Alhamdulillah, ne e pranuam imamin e kohës dhe duke pranuar atë e kuptojmë edhe pozitën e lartë të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik wa sallim innaka Hamidum Majid. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر